gjimnazi, ku e kam bërë unë, po tani është bërë shumë. Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Për ju që nuk më njihni, unë jam Majvita. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tim që të shikoni edhe videot e radhës. Tani po i nisim vlogun nga makina, si gjithmonë këto kohë. Edhe sot do shkojmë që të regjistrojmë Roelin dhe Alinën në bashki, që të kenë edhe nën shtetësinë shqiptare, sepse kanë pasaporta greke që të dy. Edhe Roelin shumë gabim në fakt kemi bërë që nuk e kemi regjistruar, po do e bëjmë tani, mbase do marrim edhe një job, do ju tregoj dhe një herë tjetër se çfarë do ndodhi, ndërsa për Alinën jemi në kohë që ta regjistrojmë. Erion, say hi. Përshëndetje. Çfarë do na thuash tjetër? Për Shqipërinë, se po na bëjnë gjëra ndërtesa shumë të bukura. Po prap ka shumë vërejtje për shërbimin. Gjithsesi, do rregullohet edhe ajo. Pastaj do shkojmë edhe tek kisha, besoj, apo jo Erion? Do shkojmë edhe tek kisha, edhe do ju tregoj sa bukur është atje lart. Tek kisha në Laç, për ata që nuk e din, po besoj që është e njohur në qitë Shqipërinë si vendi i shenjtë, edhe vin nga të gjitha anët, sidomos në ditët që janë ditët e kishës, do me thënë. Edhe dhe ju tregoj se sa bukur është atje. Mua personalisht më pëlqen shumë ajri, qetësia, pamja, çdo gjë, përveç faktit që është edhe vendi i shenjtë. Edhe rrugët fatmirësisht na i kanë rregulluar. Këtej poshtë mund të shkoni në Patok, që besoj prapë njohin të gjithë si vend. Ndërsa këtej ikim në Laç. Jemi që është edhe ora që mund të kapim besën që të dalin nga shkolla, do shkojmë që t'i bëj surprizë, ta presim aty jashtë. Dhe Laç City. Po, tani e kanë bërë bashkin këtu ku ka qenë Pallati i Kulturës, sepse po prishen të gjitha ato që janë dëmtuar nga tërmeti. Edhe do ndërtohen të gjitha të reja, kështu që edhe ne do shkojmë aty tek bashkia që të regjistrojmë kolopuçat. Cop lulishte që kemi. Jo, në fakt është e madhe, po këtu e kalojnë kohën shumica e pensionistëve, duke lozur domino. Edhe po ikim tek shkolla e mbesës që ta marrim. Arritëm te shkolla. Roeli. Tani do pim një kafe me Roelin që përzi gjumi, Roe. Oh, kujdes! Po e shion Roeli këtë aq shumë, se i bie dhe dielli, edhe nuk po e le mamin të ulet as për të bërë një foto, jo më të qëndroj aty. Mirë një mërë babu, faqë. Po që të fuqim? Po që se mori për arsini? Po që e rinë në vitër, dhe një është të vëndje. Po për rinë, që se mori atë vëndje?
Sorry boys, daddy says no dating, thot Trikoja e Alinës. E mbaruam edhe kafen. Suze dike aty. Edhe tani do ikim te kisha, mbarova punë edhe me certifikatat, po do ju tregoj pastaj se tani do haj një suflaqe që mora tek një vend ku i merja gjithmonë. Thjesht për kështu që ta ha, domethënë. Suflaqe nga ikëm nga suflaqet e grekut edhe po marr po. Të Shqipërisë. Gjimnazi, ku e kam bërë unë, po tani është bërë shumë i bukur. I ri, do me thënë. E shikoni. Kam një kritik shumë të madhë për videot që bëj. Po mundohem t'i reguloj herë pas herë. Tani po haj suflaqen. Edhe këtu hahen me pirut të vogël suflaqet, kur kisha ngrënë për herë të parë në Greqi, i shikoja si i hanin kështu, do me thënë, pa piru edhe thëja si do e ha tani. Ndërsa, kur më shikon të mua e rioni që e haja me piru, thoshte, po kjo që bënë, se suflaqet nuk shiohet me piru. Gjithsesi, ndë shiohet tamam si në Shqipëri me piru. Këte është pjesa që janë prishur të gjitha palatet që u dëmtuan nga tërmeti. Do ju të rëgjë dhe kur të kthejemi se tani nuk e kapa komplet. Edhe po ndërtojnë të rejat. Do me thënë po thuaj se gjithë qytetit do bëhet i ri. Edhe rruga është kaq e bukur se ke pamje detin. Qytetin edhe qytetet të tjera. Është një gjelbrim kaq i bukur. Të pëlqen Erion kjo rrugë aty? Edhe qielli, edhe çdo gjë. Po më patë që kundi rrugës më apën një dorë. Erdhëm të kisha e Shnandojt, që të gjithë njofin si kisha e Laçit. Po në fakt kisha e Laçit është poshtë në qytet, do me thënë, jo këtu lartë. Që shesin qirinje, këshu gjërësh. Vëndezim qëri? Si të duash. Opala. Është bukurajl këtu? Apo po të mërë gjumi ty? Bu! Ku e rëdhëm ne këtu? Ty masi mamit? Alina është izoluar shumë mirë. I bërë si ato të i me maska të isis edhe. Opa, Roel. Sa bukur duke qieli me këto rejtë këshu. Nuk pas ka shumë njerës. Tani dollëm jashtë nga kisha. Kush është këtu Rael? O, kush është mbrapa Raelit? Është një nga pamjet më relaksuese dhe më të bukura që nga këtu lartë. Gjelbrimi, mali, kisha, çdo gjë. Ndërkohë atje larg është edhe Pema, që thuhet se atje ka filluar të ndërtoj kisha, po të nesërmen punëtorët i gjenin gurët për të bërë murin në vëndin ku është kisha sot. Prandaj dhe thonë që ka
këtë fuqi si vendi shenjë dhe ndërtuan aty ku është sot, domethënë. Edhe thuhet që ka bërë mrekullira këtë vend edhe nga njerëz që i njohim, prandaj dhe i besojmë domethënë. Pastaj të mos themi që ka një pamje shumë të bukur nga këtu lart. Edhe pse sot ka re dhe pak mjegull, edhe nuk duket shumë mirë. Duket deti, qyteti, të gjithë zonat e rrethit, domethënë nga këtu. Edhe po të ishte diell, do dukej shumë mirë. Po është shumë pamje relaksuese për syrin e shumë bukur. Ku është Macja? Ndërkohë, kjo është e gjithë rruga, domethënë që përshkohet për të ardhur në këmbë. Është e gjatë, e lodhshme, por ja vlen domethënë që të vish në këtë vend kaq të bukur dhe të shenjtë. Me që çfarë nuk prekëm? Po dezinfektojmë duar tani. Tani po ikim nga kisha edhe besoj që do shkojmë në shtëpi. Do me thënë vetëm të fusësh dhe të nxjerësh nga makina dhe nga koshat Rejlin dhe Alinën është një punë më vete. Ja, Erion, një kështu duo që mos t'ja kap edhe targën. Shumë e bukur. Thuaj edhe një herë. Do ta marr mas 10 viteve. Ah, jo, atë që thej përpara. Shumë e bukur vërtet. Tani do ishte fiks për këngën Panorama, për të gjithë rrugën. Tani nëse nuk dëgjohemi, kemi hapur xhamat që të marrim pak nga ky ajri që është shumë i freskët dhe i pastër. Edhe do ju tregoj rrugën si duket kur kthehesh, është shumë. Ja, ajri këtu është i shenjtë. Po. Kishte gjithmonë kaq shumë njerëz, sidomos ditët që ishin ditët e kishës, si quhen. Kishte jashtë masë shumë njerëz nga e gjithë Shqipëria. E sidomos emigrantët. A Erion, vije të kisha ti? Sa herë që vije në kike parë të kisha. Sa herë që vije në Shqipëri. Jemi në fundin e rrugës së kishës edhe do shkojmë në shtëpi, po si që i thash për certifikatat që mbaruan punë me regjistrimin, është shumë mirë ta bëni, sepse normalisht
fëmijët duhet ta kenë në shtetësin shqiptare. Është edhe me dëshirë, po për mendimin edhe dëshirën time, edhe Alina dhe Roeli duhet ta kishin sepse i kanë të dy prindrit shqiptar. Kështu që është shumë mirë, plus që mund të përfitoni edhe atë shumën që jepet kur lind një fëmijë, domethënë. Edhe po nuk e di, mund të ketë një lloj afati për regjistrimin e fëmijës. Se në Roelin, siç e thash, nuk e kishim regjistruar. Edhe tani që është 2 vjeç, normal që nuk mund të përfitosh asgjë. Këtu është edhe shkolla që unë kam bërë nga klasa e 5 në klasën e 8, që po prapë është lyer dhe është bërë më e bukur, po janë kujtime shumë të bukura. Tani shikoni pjesën që janë prishur, do me thënë, edhe do ndërtohen, të bëhen të reja. Të gjitha pallatet që janë prekur nga tërmeti. Okej, tani kësaj makinës nuk kam çaj bëj se nuk filmoj tot. Megjithse mund t'ja mbuloj targën, por nuk besoj që është një problem. E gjitha ajo pjesa deri andej, edhe po bëhen domethënë punime. Janë të gjitha ndërtesat që janë prishur. Nga një ranë shumë mirë, sepse do jenë të reja, po nga në tjetër, keqë sepse në kohën që ndodhi, jo të gjithë kishin ku të qëndronin, ishte shumë vështirë, edhe nuk ishte diçka e mirë, dhe me thëmë, plus e gjithë puna e njerëzve, gjithë jetën, gjithë kujtime. Ja, dhe prishur dhe bashkia që ka qenë këtu dhe ishte të ksheshi që ju tregova. Ndërsa këtej është një rrugë normale, nuk është prishur ndë një që. Kam marrë dhe ëmbëlsirën time të preferuar që është trileqe. Ja dhe trileqe, sa të mira që janë. Erdhëm në shtëpi më në fund dhe ka që ishte dhe video për sot. Bëni like nëse ju pëlqeu, subscribe që të njoftojnë e të shikoni të gjitha video dhe radhës. Tani po mundohem të vendos 3 video në javë, të hënë, të mërkurë dhe të shtunë, po të hënë dhe të shtunë pa tjetër. Kështu që më saronit bëni subscribe dhe të shikoni të gjitha. Faleminderit që më dëgjuat dhe bashkë të shihemi në video tjetër. Mirupafshim!